Ti e njohë si shkëlqyer edhe i teknikaliteteve në këtë mes. Tani ishte shumë rënd deklarata për një pezullim të procesit liberalizimit të vizave për Kosovën, por gjë e parë që bëm të gjithë si gazetar ishte të drejtoheshim, po themi ne tek, si thua, ana teknike, nëse kjo gjë ishte e mundur apo jo. Tani, edhe për ta kuptuar publiku, ne e tham pak a shumë, por ti e njohës më i mirë, vizat e Kosovës, a mund të blokohen nga Franca dhe pas e deklarate, ekziston të vërtet e risku që në një janar mos bëhe ky proces? Jo, në fakt, nga ana procedurale nuk është e mundur për faktin që kalimi i Kosovës në listën e bardhë, ata të vendeve që nuk ka nevojë për viza për të thuar në hapësirën Schengen, është bërë në prill të këtij viti. Pra është miratuar rregulloria dhe për shkak se në këtë fushë kërkohet miratimi dyfisht dhe nga Parlamenti Europian dhe nga Këshilli Europian, atëhere ndryshimet mund të bënë vetëm një të njëjtën mënyrë. Pra automatikisht marrëveshja hyn në fuqi sepse ka një përjashtim për rastin e Kosovës, pra që thuhet hyrja në fuqi ndodh me aplikimin e sistemit ETIAS ose në 1 janar 2024, cila nga data do të jetë më afër. Dhe për të anulluar këtë veprim do duhet përsëri një procedurë e tillë. Kemi gjithashtu rastin e pezullimit të lëvizjes pa viza, por ky është një mekanizëm tjetër, pra që aplikohet ka kritere, e përmendët pak dhe ju, ishte rasti Parlamentit Hollandez që kërkoi qeverisë hollandeze, e cila e përcolli procedurën komision sepse ishte detyruar një farë mënyrë të përgjigje parlamentit saj, por dhe në deklaratat e tyre ata e bënë qartë që nuk përmbushen kushtet për të kërkuar një gjë të tillë. Komisioni Evropian e hodhi poshtë. Pra nuk kemi as në rastin e mekanizmit pezullimit të lëvizjes pa viza, që është ndryshe quhet mekanizmi i frenave të emergjencës. Pra është pak e çuditshme përdorja kësaj terminologjie, pra është nuk besoj të jetë thjesht çështje përkthimi, por ka ambiguitet në këtë deklaratë, sepse po të shohim dhe në javët e kaluar ka pas disa herë lajme të tilla nga Franca, pra duke kushtzuar në një farë mënyre procesin e liberalizimit të vizave, ndonëse ky proces është nga ana ligjore është i përfunduar. Gjeris, me qënë se jam tuke kjo, pra e shpjegove anën teknike dhe është e qartë, në përfundim të këti samitit të procesit të Berlinit, naturisht që, për shumë, lëvizja europiane gjithmonë banë shënime për atë që u vendos në një samit apo u ndërmor etj. Me radhë, dhe që shërben për të kuptuar dhe se çfarë do ndodhi në takimin e radhës mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor. Në fakt, çfarë shënimesh mbajtët ju nga dje? Qoftë të duke shtuar ato sot me Macronin xhanën, po çfarë shënimesh u mbajtën? Për shumë nuk pati. Po, është vërtet, ka disa çështje të cilat u trajtuan dhe ishin pozitive për Shqipërinë veçanërisht. Por nuk ishte risi të mbaja, më themi, në këtë samit. Do shta në disa samitet fundit, dhe për faktin që shpesh projektet e lançuara duan një kohë gjatë për të arritur tek nisja apo zbatimi i tyre, dhe kjo është një kritik e hershme e procesit dhe që për fat keq vazhdon, pra nuk ka një zhdërvjellësi më të madhe në zbatimin e projekteve, por këtu ka një pjesë të fajit dhe vetë vendet e Ballkanit Perëndimor që janë shumë ngadalta në zbatimin e projekteve, kanë ngërçe administratat për të komunikuar me njëra tjetrën apo dhe brenda vetes tyre, pra është një mangësi, do thosha kryesisht e jona, sesa e Bashkimit Evropian në këtë aspekt. Ndërsa nga pjesa politike, mendoj që është pozitive, fakti që u zgjodh Shqipëria, Tirana, tregon dhe një herë që në krahasim me rajonin, Shqipëria gjendet e pozicionuar mirë në procesin e integrimit Evropian, kjo dhe për faktin që ka konflikte të brendshme dhe të jashtme në vende ndryshme të Ballkanit Perëndimor. Që Shqipëria nuk i ka as etnike, as pa. Dhe gjithnjë më shumë, po dëgjohet në fakt dhe nga Komisioni Evropian që situata në Ballkan nuk është aq e mirë. Shqipëria është një shembull pozitiv për procesin. Dhe gjithashtu ka dhe anën simbolike, kuptohet hapja e kolegjit
të Europës, degës së tij në Tiranë ka një simbolik pozitive, shumë të mirë për Shqipërinë dhe për rajonin. Ndonse është e kufizuar pra në numrat studentëve që do të jenë apo impaktit që mund të ketë, por nga ana simbolike është shumë pozitive për ana simbolike. Qëndrojmë tu.